Vendet perëndimore presin një zgjidhje të shpejtë dhe që Serbia ta njohë realitetin në Kosovë, deklaroi sot presidenti i Serbisë pas mbledhjes së Këshillit të Sigurisë Kombëtare, duke bërë të ditur se ka marrë një propozim të ri për negociatat. Gjatë bisedës me përfaqësuesit e Olaf Scholz dhe Emmanuel Macron, morëm një propozim të ri për bisedimet në Bruxelles, i cili duhet të çojë në një zgjidhje të menjëhershme dhe përfundimtare të problemeve dhe të gjitha çështjet e pasgjidhura në Kosovë. Ajo marrëveshje do të nënkuptonte, nuk mund të them njohje të Kosovës, por do të ishte njohje e gjithçka që ata mendojnë se është realitet, tha Vučić. Predstavnici najmoćnijih evropskih zemalja. Përfaqësuesit e shteteve më të fuqishme evropiane theksuan se kanë mbështetjen e shteteve të bashkuara të Amerikës dhe Turqisë se në kohën kur në Evropë ekziston një luftë nuk nevojiten konflikte të reja. Për këtë arsye është nevojshme për të gjetur zgjidhje të reja sipas tyre dhe zgjidhje sa më të shpejta. Vučić tha se në takim me diplomatët evropian ka përsëritur se Serbia nuk do ta njohë Kosovën, por se është gatshme për zgjidhje kompromisi. Por Vučić nuk ka sqaruar se çfarë nënkupton me zgjidhje kompromisi. Për më tepër, prezidenti serb tha se fuqitë e mëdha perëndimore plus Turqia besojnë se zgjidhja e mundshme në çështjes së Kosovës përmes pavarësisë së saj do t'i jepte përgjigje edhe prezidentit rus Putin në lidhje me krimen. Pas kësaj ata do të thoshin nëse Krimea dhe Ukraina arrin marrëveshje, atëherë mundet. Por pa të nuk është e mundur. Pra ne jemi bërë dëm kolateral i konflikteve të mëdha dhe sjelljes së tyre jo parimore nga e kaluara, ka thënë Vučić. Presidenti serb tha se është informuar nga përfaqësuesit perëndimor se Putini ka ngritur perden dhe tani i takon të gjithve të deklarojnë se në të cilën anë duan të qëndrojnë.